përshëndes nga Top Talk. Në dy pjesë do ndajmë emisionin ditën e sotme për të ndalur fillimisht tek aktualiteti me gazetarin Artan Hoxha dhe më pas në një intervistë me drejtorin e Coca-Cola Bottling Luka Buzi. Artan, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, një seri ngjarjesh. Në fakt madje edhe titullin e kishim vënë provizor për disa ngjarje të tjera, apo ja që zhvillimet që mori seanca ditës sot në gjykatën e Elbasanit për ngjarjen e rënë të ndodhur në burgun e Peqinit na shtyn që t'i rikthehemi kësaj ngjarje. E para, cilat janë ato që mund të konsiderojmë të reja sipas teja? Dhe e dyta, është në qendër Artan Hoxha të më thoj motivet e vërteta të një krimi të këtij lloji që nuk është i pangjar, po edhe kaq i rëndom që mund të konsiderohet, paktën për Shqipërinë. Në fakt, kjo është një ngjarje që unë besoj që edhe mbas një viti, nëse do të ndiqen hetimet e thellora, analiza, do ketë reja. Sepse më vetë struktura asaj ngjarje, organizimi asaj ngjarje, realizimi asaj ngjarje, do ketë vazhdimisht elementë të rinj, të cilët personat e përfshirë në këtë ngjarje do të mundojnë që t'i fshehin, dhe autoritetet në fakt duhet që t'i zbulojnë për të parandaluar ngjarje të tjera. Njerëzit që kanë organizuar këtë ngjarje, jo ata që kanë finalizuar, por ata që kanë organizuar, kanë dëshmuar aftësinë që kanë ata për të penetruar brenda sistemit të burgjeve. Është një nga sistemet më të monitoruara, më të sofistikuara që kemi, brenda atij sofistikimi që ka Shqipëria. Dhe padyshim që kjo është ngjarja e parë, pak të sa mbaj mend unë, dhe kam që nga mesi viteve 90, në shekullit kaluar, në ngjarje në burgje shqiptare. Pra në burgje ka patur ngjarje të mëparshme që kam përfunduar dhe me vrasje. Por vrasje me armë zjarri, brenda burgut, nga një dënuar, të i dënuari tjetër, kjo është e para. Pra, Ilir Bardhi është ekzekutuar me atentat tek burgu 313 me snajper, mbaj më ka qenë snajper belg Zigzajer, dhe është shëlluar mbi oficerin e rojës të repartit Renea, pa ju vra në dhomën e Ajrimit. Pra, u qëllua me snajper. Ka patur një gjarë tjetër qëllua me snajper në Vaqar. Po ashtu qëllua nga Kodra në pjesën e jashtme të burgut në Vaqar. Ka patur raste tjera, kur të burgosurit, brënda, nëse mos, në basë në theshtatës, ku ishin bandat e Vlorës, ato kanë vazhduar rivalitetin e tyre banda e Çoles me bandën e Gaxhajt, edhe në burg, dhe duke qenë që ata nuk e afroshin dot njëri tjetrit, sepse edhe sistemi i burgjeve në atë kohë përpiqej që të vënë larg, ata çonin njerëz të tjerë që kishin arritur që ti bindin që të kryenin atentatën ndaj kundërshtarëve ose tentativa për t'i dëmtuar, për t'i vrarë. Është pra Gosu dhe Zancaushi brenda në burg dhe i mbjetoi aty. Madje ka pas disa tentativa për ta dëmtuar në burg, siç ka patur dhe për të dënuar të tjerë brenda burgut. Por ngjarje si kjo, domethënë që një i dënuar me burgim përjetshëm, aq tepër me burgim përjetshëm. Sepse për shembull, mbaj mend një rast me Zanin Saushin, po i dënuari do dilte shumë shpejt nga burgu për pak ditë dhe ndaj këtyre personave zakonisht regjimi i sigurisë i burgut e ulni vigjilencën sepse ai ishte duke dalë dhe nuk intereson atë dënuari të bëj gjëra që mund të bëj krime që mund ta bën që të rrim burg. Por brenda një burgu, një sektori të sigurisë lart, ku ndodhen të dënuar me burgim të përjetshëm, të futet një armë zjarri, është shumë rrezikshme. Edhe pse po të shikosh tre personazhe të përfshira në këtë ngjarje, pra edhe autori i krimit që është Sokol Mjacaj, edhe viktima në këtë rast Arben Leshi, apo dhe i plagosi tjetër, pra Ilir Shaqa, që të tre janë të dënuar me dënime shumë të rënda, pra burgimi përjetshëm të mbrojtjes, por krime shumë të rënda. Po, pse u dikujt i ka interesuar të vrasë dikë që është me burgim përjetshëm? Pra që një farë mënyre është i vrarë, sepse s'del kur vrej aty? Shiko, Zanafila gjithsa ngjarje është një, pra gjithsa i sage, është një ngjarje ndodhur në mosgabojnë 10 prill të vitit 2012 në Britani, dhe është një ngjarje rëndë brenda saj që kemi ne si komunitet, për qëmë shqiptarët. Vrasja Agim Hoxhës nga Arben Leshi, në atë ko,
Pra, u konceptua si një ngjarje shumë e rëndë për kuptimin, jo thjesht se ky vrau njeriu në vetë që kishte mbajtur me bukë, që kishte sjell aty, që kishte ndihmuar, i dogji kufomën, pra për të fshehur gjurmët. Por për faktin që viktima kishte bërë të gjitha përpjekjet e mundshme për ta sjell atë nga Shqipëria në Britani, për ta integruar, për ta mbajtur, për të gjetur punë, edhe pse punë palishme. Dhe gjithë kjo u bë për një grabitje. Kanë qenë 6 buk, 6 kg kokainë, të cilat në atë kohë me vlerën që kanë qenë në Britani, shkonin diku te 220.000 ose 230.000 pound, që ai po t'ia kërkonte edhe para, viktima do t'ia kishte gjetur. Ai ka prerë mes, e ka ekzekutuar dhe ajo mënyrë ekzekutimi mes njerëzve që njihen, se është ndryshe një që është larg, por se mos mes njerëzve që njihen, me familjeve që njihen, e ka bërë që njëra pal, domethënë të ndihet kaq e poshtëruar në gjithë atë histori, sa të mos toleroj më dhe të mos, si them, të vendosi që ta çoj deri në fund pa dallim reagimin. Në rastin konkret, deri tani pra ka ndodhur, është vrasja 6 kjo. Un kam biseduar gjatë viteve të fundit me familjarët e viktimave të vrarë, sidomos me t'jamën edhe motrat e Klevis Leshit, i rëmbyer në 5 gusht ka qenë pra të vitit 2020. Klevis Leshi ishte kushuri me Arben Leshin apo? Klevis Leshi ishte djali i Xhaxhait. Djali i Xhaxhait. Dhe Klevis Leshi është marrë, pra ishte në kërkim nga policia, imagjinoje një 21 vjeçar që ishte në kërkim nga policia. Është marrë në mes qytetit Burrelit. Dhe jema ishte e bindur që nuk e do i gjente dot më të gjallë, por së paku kërkonte kufomën e tij. Pra, si them, dhe është një nga ato ngjarjet që nuk hyn te përplasjet mes grupeve kriminale të krimit të organizuar. Pra, flasim gjithmonë këtë nivel. Por, njëra palë është ndjerë kaq e fyer, kaq e poshtëruar, kaq e ndinjuar në këtë histori, sa ka vendosur që shkojnë në fund. Dhe, pavarësisht e personat që janë vrarë, pra, Artan Leshi është rëmbyrë në kamës dhe nuk është gjetë, nuk ka kufom. Kufoma e Klevis Leshit u gjetë në fund pas shumë kosh, në një fshatë Mamurasit, pra u gjenë si kufom. Autorët nuk janë kapë në asin nga këto rastet. Por, Artan Leshi nuk është gjetë as kufom afarë, është djali Xhaxhait tjetër. Pra, babai i viktimës, pra i Arben Leshit, ka vdekur shumë kohë dhe ka lënë shumë kohë përpara dhe ka lënë besoj diku nga viti 94 dhe ka lënë të vogël birin dhe këtë e kanë rrit xhaxhallarët. Dhe hakmarrja që është bërë, edhe pse familjet e tjera të fisit Leshi janë përpjekur që ta distancojnë veten nga kjo. E kanë abandonuar, prandaj i kishte 5 vjet që nuk i shkonte njerit ta takonte. Sepse s'kan për çfarë të shkojnë, gjithë fatkeqësitë që kanë ardhur në fis kanë ardhur prej veprimit që ai bëri. Prej veprimit që ka bërë në Londër. Dhe ai ishte një i dënuar me burgim përjetshëm dhe i abandonuar. Kjo abandonimi është më rënd se vet dënimi që kishte marrë. Por me sa duket, edhe ata që u ka dhënë zemrën në krahun tjetër kanë vendosur që nuk donin që ai njeri të jetonte. Është një sagë mbyllur me këtë vrasje? E mbyllur është dhe një pjesar tjetër Afrim Leshi mos gaboj, i cili ka qenë në momentin kur ka ndodhur ngjarja dhe është përpjekur që të bëj alibin e Arben Leshit. Ajo ka thënë autoritetet angleze që në momentin kur është vrar Agim Hoxha, Arben Leshi ndodhej bashkë me të, por kamerat e sigurisë treguan të kundërtën. Ky person është liruar nga burgu më vonë, se ka marrë dënimin sa dijon atje minimal, por nuk ka adresë më, nuk është gjendur më. Kështu që kjo histori më shumë tani, pa të themi tek ajo pse pyetje që bëre në fillim, kjo histori duhet të shërbejë si një dhe duhet analizohet deri në detaje për të kuptuar që sistemi ynë i burgjeve ka nevojë për një lëvizje brenda, për një ndërhyrje në sistem. Duhet të jetë një ndërhyrje shumë serioze. Dhe duhet bërë tani, jo më vonë, sepse në këto momente çfarë po ndodh? Spaku po kryen arrestime të organizatave kriminale të nivelit lartë. Pra ne kemi patur një pjesë të dënuarve me burgimet përjetshme që ndodhen në burgjet shqiptare. Janë kriminal ordinerë, si që ishin këta, pra imagino në shaqe, ke ishte marrë jetën e dy gravet më shuara. Arben Leshi ka djegur njeriun që e ka mbajtur me bukë që ka bërë çdo gjë për të. Vetë mjaca e pavrarë dukuris. Mjaca e po ashtu,
ka vrar dy turist për gabim celularin, po ashtu ka bër, në fakt ai ka katër viktima në karrierën e vetë të shkurtër, dhe këta janë, domethënë, nuk janë shumë sofistikuar, janë kriminal ordinar. Po të shikosh, janë shumë barbarë, janë shumë katil në atë që bëjnë. Por, që po ndodhë tani? Përdorshmet. Sepse, kjo prandaj ishë një ngjarje që duhet hetuar, dhe thashë mbas një viti, sepse duhet zbulosh mekanizmin që mundësoj së pari rekrutimin e mjacaj, mjacaj ishë një vrasës i rekrutuar nga dikush tjetër. Mjacaj vetë nuk do të bënde do të kur, nuk ka asë një mundësi të bëjtë ngjarje. Sepse nuk ka mundësi të ketë armë. Do futësh një armë brënda në burg, do të bëj një grup që është shumë i sofistikuar, shumë i fuqishëm, me lidhjet e jashtëzakonshme, jashtë dhe brënda burgut, që mund të korruptoj brënda dhe jashtë burgut. Pra, ajo pistoleta me mulli që u gjetë aty, mos gaboj ishe një model Smith, pra, ajo pistolet që u fut aty brënda, pa tjetër që dëshmon se si është qarë sigurie e burgut. Shiko, burgjet, nuk varen, sigurie e burgjeve, nuk varen sa të trasha janë muret, sa të cilësore janë kamrat. Po, sa i aftë dhe sa i tranuar stafi njërzorë, dhe ne kemi, bëjmë një gabim për madhë, ne i pagojmë shumë keqë personelin e burgjeve. Pra, apeli që desha të bëj, është pikër i shky. Spaku po sjellë të dënuar të nivelit të lartë që po vinë nga bota e krimit organizuar. Ata njërës, me fuqit të mëdha, monetare, me burime njërzore të pakufishme, me lidhje shumë fuqishme. Do t'jenë një kërcënim serios për sigurin e burgjeve. Dhe do t'kemi grupe kriminale që janë në konflikt me njëri tjetërin. Dhe ne kemi sot burgjet, pa u bërë amnistia, ne kemi gati të tejmushë. Bëhet precedent kë, tani? Bëhet precedent për të përdorur nga tjerë që ndoshta nuk e kanë menduar kështu deri më sot? Pa tjetër, pra kjo është një ngjarje, thashë, ju se zënë, shiko, në Athinë, në burgun e Korydallos, që mbatë si burgun mi sigur të i Athinës, Adriati Kalemi, apo Andrea Kalemi, pa Adriati Kalemi një fet në Shqipëri, edhe pse ju bë atentat në Gush, në Paksos, i mbjetoj atë atentatit, u shërua dhe autoritetet greke e arrestuan, ishte gati për të dalë në burgun e Korydallos në datën 15, dhe aty kundështarët kishin gjetur një të dënuar egjiptian, i cili e qëlloj disa herë, po me thikë, jo me armë, nuk ishi futur të armë brëndë. Nërko, armë në Shqipëri, kur janë futur e herë tjetër? Rastin më i afërt, është arratisja nga burgu Drenovës dhe ishin Kalashnikov. Shko, dhe në rastin konkret, i dënuari po të kishtë nërmënd të vriste gardian të burgut, se gardian në pjesën e brëndës në burgut s'kanë armë. Mund të kishtë e bërë, se për ngonë të asgjë. Po qëllimi i ti ka qënë vetëm të realizon të objektivit. Si pas dëshmive e siri dhe në emër. Dhe i ka qënë, po një fënë ata, sepse ajo është, ati është një bot tjetër. Pra, parë në këtë kuptim, ne duhet i paraprim kësaj situate. Në qofë se ne po të qojmë aty, kërë themi ne, agjensi tona, spaku si të mos, po qonë të dënuar të nivellit lartë, masat e sigurisë për ta do t'jenë të nivelli akoma dhe më të lartë. Njerëzit që duhet merren aty duhet jenë të trajnuar, të përzgjedhur dhe të mirë paguar. Nuk mund të mbash një burg të sigurti, vendosi sa të duash kamera, sofistikoje sa të duash sigurinë, nëse ti paguan keq gardianët e burgjeve. Shikoj, një gardian burgu, si në gjitha strukturat ato, për ju vërtetë, si një gardian burgu është 8 orë në burg. 8 orë është në burg. Por ai e di që mbas 8 orashit do shkojë te familja në shtëpi. Ndërkohë një burgos i përjetshëm aty është një njerëz që ka humbur të gjitha shpresat. Dhe ai çdo fije mungesë vigjilence që i shfaqet, ai mundohet ta shfrytëzojë. Dhe në rastin konkret ata shfrytëzuan pikërisht për të bërë këtë gjë. Por ajo që më shqetëson mua dhe këtu do ta mbyll këtë histori është fakti që ta persona që organizuan këtë gjë, patjetër që është bërë me pagesë, nuk diskutohet. Pra këta persona kanë dëshmuar aftësinë që ata kanë për të goditur dhe në vendin që presupozohet më i sigurti, brenda burgut përgjithsinë ka shteti. Qartë. Dhe ne nuk mund të lejojmë, pra që atje brenda, masi kemi dënuar njerëzit, se të thash mund të vritëshin të burgosur tje, në burgjën e vrarë, njerëz janë futur për drita. Pra njerëz ngjarje krejt banale dhe janë kaluar pa zhurmë. Megjithatë, që të mos e alarmojmë situatën më shumë se ç'është dhe që të jemi realist me atë që na pret, ne duhet nga kjo të nxjerrim mësimet e duhura dhe të marrim masat e duhura për të përballur me një val të re. Do kemi të dënuar të krimit organizuar që po i fut spaku, të dënuar të krimit organizuar që do vinë nga Britania, mbas marrëveshjeve që ka Shqipëria me Britaninë, dhe të dënuar të krimit organizuar që po na vinë nga Spanja, nga Italia, nga Greqia. Pra, ne tashmë do të kemi një elitë
një elitë diabolike atje brenda, që çfarë si punon truri atyre, dhe ti duhet përballesh pra me ajkën e së keqes që ndodhet brenda institucioneve të tre minutat e fundit, gjithfisa tjetër e temës nara, po me qënë se është zhvillimi i fundit që më plekset edhe me politikën e dua një gjykim të ndinë, sepse shumë po të diskutohet, bëhet fjalë për ish-kryeministrin, Sali Berisha këshilli mandateve e dha lejen ditën e djeshme, parlamenti pritet ta japi të enjten. Berisha tha, do ta shoh, tha. Nuk mund ta konsideroj të lishëm një vendim që mund të jetë i lishëm, por është marrë në bazat e një vendimi të palishëm, do pyes avokatët dhe pastaj do vendos nëse do ta respektoj apo jo. Çfarë ndodh Artan Hoxha nëse Sali Berisha u del fjale, po e shuj kështu edhe aresti shtëpiak? Shiko, së pari, unë mendoj që Berisha, edhe nëse e ka menduar këtë situatë, pra që do ta çonte për ta kthyer në për të kthyer në një viktim dhe në një martir. Nuk themi dot që nuk e dinte. Pra, dhe për ta kthyer në pozitivitet për veten e vet, pra këtë gjë, edhe nëse e ka menduar, unë mendoj që prap e ka menduar gabim, sepse ai mund të shkonte në të njëjtin përfundim, pra drejt arrestit, edhe duke u përballur me drejtësinë. Pra, ai do kishte fituar më shumë pikë, më shumë vëmendje nga media, se mos nga media ndërkombëtare, nëse do të kishte shkuar në sallën e gjyqit. Nëse do të ishte përballur me prokurorët atje, nëse do të ishte përballur me gjykatën atje. Berisha zgjodhi tjetër gjë, zgjodhi që të përgjigjë gjykatës nga selia e Partisë Demokratike me konferenca shtypi. Ndërkohë, në sistemin ku ne jetojmë, Churchilli i ka thënë, ky nuk është sistem perfekt, por nuk kemi një sistem më të mirë se ky. Pra, Berisha është një nga njerëzit që në këto 30 vite ka qenë 13 vite në krye të këtij shteti. Dhe ai ka votuar dhe për këtë reformë. Madje jo vetëm ka votuar, por ka ndikuar që ajo të votohet. Pavarësisht se e dinte shumë mirë se ku do shkonte kjo reformë. Edhe pse i ka gënjur mendja se mund ta kontrollonte. Tani ndodhemi para faktit krye. Berisha do të mundohet, thashë një herë, të kthehet në një martir dhe të përçoj tek opinioni publik pikërisht këtë ndjenjë. Do që ti preki ndjenjat e shqiptarëve dhe shqiptarët të ngrihen siç janë ngritur në 90-ën apo siç u ngritën në 97-ën i shreferuar. Në 2004, në 2005, ku ai u rikthye sërish në pushtet, ai kërkon të bëjë një gjë. Por ka shumë faktor sot, po them për mua është e pamundur që të ndodhi kjo gjë. Më thuaj edhe një gjë tjetër. Dhe Berisha sot rrezikon vetëm arrestin e shtëpisë apo rrezikon dhe arrestin me burg? Dhe pse Arben Kraja dje përmendi faktin që vepra tilla dënohen nga 4 deri në 12 vite burg? Sepse vepra penale, akuza për të cilën Berisha është marrë në hetim, parashikon një dënim deri në 12 vite burg. Po kini i parësush një gjë, mosha e Berishës se avantajon atë shumë. Së pari, avantajon për ma siguri ekstreme, së më të qosh në burg njëri në atë mosh, qoftë një qytetar thjeshtë, sepse Berisha nuk është kapur duke bërë një vrasje marë në dorë. Qartë, sigurisht. Por nga anë tjetër, Berisha po përpiqet në maksimum për të akthyrë thash të situatë në favorin e vetë. Ajo që ai duhet llogarisë dhe duhet këshillohet mirë, për mua është sepse ai mund ta bënte këtë gjë duke u përballur me sistemin, duke shmangur. Edhe pse në historikun e vet Berisha ai shmangur vazhdimisht sistem. Por vetë rasti të çështjes Meta Doshi, kur ai shkoi në prokurinë e krimit të rënda, ai s'ka shkuar asnjëherë në çështjen e 4 mesatorit të vitit 1998, Berisha është thirrur 56 herë nga gjykata edhe forcërisht. Dhe në atë kohë që edhe s'kishte as imunitet, s'ja kishin hequr imunitetin. Dhe qeveria socialiste në atë kohë vendosi më mirë të pengonte prokurorin sesa të krijonte një problematik precedent që mund të konsideroj sulm politik. Ajo konsideroi sulm politik, po ata vendosën më mirë të ruanin stabilitetin e vendit. Sot jemi në situatë tjetër dhe Berisha nuk e ka më atë avantazh. Megjithatë, unë do doja më shumë sa Berisha të shkonte në thashë një herë më vjen mirë që një drejtues i vendit tim kushdo qoftë ai, që ka qenë dy herë president dhe dy herë kryeminist, të arrestohet. Gjë që nuk do të doja kur. Pra, një njëri që nga ka drejtuar në vetë, përfundon në burg. Por, ajo që ne edhe tek kjo studio kemi diskutuar bashkë dhe herë tjera është, akuza më të rënda që ka Berisha nuk janë këto për korupcion. Akuza më të rënda që ka Berisha janë akuza që kanë përfunduar me humbjen e jetëve njerëzore. I kemi kaluar minutazhin, më jep vetëm një fjali. Është bërë një lloj precedenti tek ne, ose po krijohet nga SPAK-u, që i marrin, japin një masë sigurie për një akuzë që ndoshta nuk është kaq e rëndë dhe fillon pasaj dhe pasurohet dosja rrugës, pra hapen hetime të re ose bashkangjitan?
Po me një fjalisën kemi kaluar. Jo, nuk është këtë një precedent. Po SPAK-u ka aq shumë materiale tani, sa gjen një kleçk, kap të parën dhe pasaj gjatë rrugës selekton se çfarë do të kaloj tjetër. Kështu që u mendoj që për Berishën sa ka filluar sfida përballje e tij me drejtësinë. Më tej do të jetë situata shumë më e rëndë për të, sepse akuzat që do të vinë do të jenë të niveli edhe më të rëndë. Thash një herë, Berisha po përgatit dhe po mundohet që të marri dhe në fund përfitoj dhe nga kjo situat të kthehet në një martir dhe të nxis sedrën e shqiptarëve dhe ndjen dhe shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit Artan Hoxha, kalojmë në publicitet dhe kthehemi për pjesën e dytë.